Brother Radio. Mirë mbrëma dhe mirë se vini në radion që dëgjohet edhe shikohet. Shihemi tani live edhe në My Music, në Digital, në platformën më të madhe dhe më të dashur të shqiptarëve, e cila është në vitin e 20, në një ditëlindje jubile, në një ditëlindje të madhe, dy dekada Digital, ku ju ndiqni 24 orë në 24 shtëpinë më të famshme në Shqipëri. Big Brother VIP 1, Big Brother VIP 2. Nëse bëni paketat familjare apo ato premium, i përfitoni falas dy kanalet e Big Brother, gjithashtu edhe minus 40% ulje nëse vini në abonimet e Digital, që është një ekran i madh, do thoja unë, i spektaklit, i sportit, i filmave, i telenovelave, po mbi gjitha i spektaklit më të dashur të gjithë shqiptarëve. Ju e dini që ky program ka emra ekskluziv. Ju e dini që të ftuarit në këtë program janë gjithmonë të zgjedhur. Janë ata që duan të flasin për Big Brother, që e shohin Big Brother 24 orë në 24. Por ai që është në krye të prezantimit edhe të asaj që ka na përcjell në prime dhe që është i pazëvendësueshëm dhe live për herë të parë i jap edhe komplimentat e mia se ky Big Brother është i ti. Zonja dhe zotrinj, unë sot ekskluzivisht në këtë program kam ftuar Ledion Liçon. Ja, Ledion, ja, më ndihmoni me disa duar trokite. Ua! E po si, po si. Ua, Ledion, po unë nuk të prisja kështu. Unë zonja dhe zotrinj, është Jorke Broka, i cili ka shkëlqyer në premierën e Portokallis në imitimin thuhet të Ledionit apo në vesh në petkun e ti. Jorka, komplimentat e mia ishte fantastik. Elena, e diti se çfarë do të thotë ryli i fytit? Në këtë moment e di shumë mirë se po më lë dhe mua nga kjo viroza që po qarkullon. Përgatitu. Jorka, më thuaj, si kanë qenë, për ftesën? Faleminderit ty që erdhe. Se do unë e di që ti je shumë i ngarkuar, sidomos po më tregonte Jorka pak më parë që tani ka vënë qëllim vetes të shohë dhe ndonjë prime. Jorke, që edhe ndonjë prime që ke humbur, je duke parë, duke studiuar, duke parë me detaje se sa mirë ta sjellësh pastaj në skenë. Realisht po. Personazhin Ledion Liçon, po. Që duhet thënë është, si është? Është i vështirë? Është i vështirë. Ledioni është prezantuesi më i përfolur i momentit, në emisionin më të përfolur të momentit, kështu që është përgjegjësi për ta bërë atë gjë sa më mirë. Sigurisht nga ana profesionale, por nëse kemi një emision i cili shihet nga gjithë shqiptarët, por edhe nga ana shpirtërore në kuptimin që për qef duhet ta bëj sa më mirë. Si të zgjodhën në gjithë kastin e Portokallis për ta bërë ty dhe pse ty? Ja, si shkon kjo punë. Ne kemi midis nesh një lloj loje në thonjza, okay. Që kur bëhet fjalë që do imitojmë një personazh të ri, fillojmë ja ngecim në thonjza njëri tjetrit. Po themi, të shkon ty. Nuk është luftë, kështu duhet ta bëj unë, duhet ta bëj unë, se sa po the është personazhi më i përfolur i momentit, kështu që po. Është roli sezonit. Thjesht është ideja që ngacmojmë njëri tjetrin, që ta nxisim njëri tjetrin për ta bërë këtë gjë. Ke parasysh dhe unë i them Blinit, marr shembull, të shkon ty, jo të Blin, të shkon ty. Dhe të gjithë të pavarësisht se Iliri, regjizori, e zgjedh të gjë në fund. Ai është ai që i vëvulën. Vëvulën çdo gjë. Qartë. Futet dhe Mond Lako. Mond Lako është grimieri dhe make-up artisti jonë. Është artisti merituar, do thoja unë, në këtë fushë. Bashkë me Marlin, me nipin e tij, që jep verdiktin e fundit. Okay. Na rreshton, na shikon dhe thot: "Ti e ta bësh." Ashtu, ëh. Do të thënë, për të zgjedhur cili nga ju do të ishte prezantuesi i Porto Bigut, kalohet në audicione, bëni, keni nga një tekst gjithë se cili dhe kush e sjell më mirë, merrni nga një portret gjithë se cili dhe kush e sjell më mirë, apo kjo e jotja ishte një të parë, një të dëgjuar dhe do ta bëj Jorka? Imja, me thonë të drejtën, ishte me të parën, sepse isha ndoshta i vetmi që i përafrohesha fizikisht më shumë Ledionit. Se tani ka bërë dhe trup Ledionit. Pa tjetër, shiko. Unë futa në palestër për të të arsye. Dhe dhe Ledioni futa në palestër për atë arsye, ti futesh në palestër për të arritur Ledionit. Dhe kështu njerëzit bëhen me trup. A edhe njerëzit bëhen me trup, me profesionalizëm, edhe me... Ka që bukur e sole, në komplimentat personale, po unë kam digjuar edhe Vërdal, edhe kolegët, ja digjova tani ata që u larguan nga Pardon My Friend, që e ke sharë, po e ke sharë Ledion. Ishte brenda pritshmërive, i kalove, nuk e prisja as vetë, ishte aq mirë. Apo ke ende për të mësuar? Që kam ende për të mësuar, kjo nuk diskutohet. Jam duke parë primet se çka kanë kaluar, vazhdoi i shikoj, edhe qoftë do të hap laptopin tani, sepse ja isha duke ta hapa laptopin e pret.
Isha duke parë Ledionin, a kuptoj? Unë nuk kam parë një njerëz që vjen me makinë, edhe që ka laptopin hapur dhe teksa ngeti edhe një sy se si ka qenë prime i parë, i dytë. Jorke, kësë e rëzit. Vi burisaj nga mrapa, unë jam që e posi posi. Ishte e bukur. Po, kolegët, qëfar tanë? Mora komente pozitive. Mora, si me thonë, energjit të mirë nga ta, sepse vet isha i qik i ndrydhur në thënjza se nuk isha i sigur se si do dilte. Pavarësi se mundohesha. Me vetën ti me zërin, për shumë, dhe kisha shumë të vështirë. Dhe e kam mendoj të vështirë. Pavarësisht se i afrohet prap. E kuptoj. Ja më thuaj një herë mirë mbrëmë ai yje si Ledionin. Mirë mbrëmë ai yje. Ka dhe një çeri ai. Ka një çeri që ato s'po ja kam dot. Po të shohim të premten. Provoj edhe një herë, provoj edhe një herë. Mirë mbrëmë ai yje. Çfarë don ti? Edhe një herë tjetër. Se mos dosha çirresh vërtet edhe shkon më mirë te. Por në fakt, komplimentat e mia, edhe të shumë të tjerëve se un kam parë dhe klikimet, shumë klikime ka patur ishte pjesa juaj në nami, ndaj të pra e gjithë trupa Porto Big ishte për të gjithë figurat kanë ardhur shumë mirë, domethënë un po që isha si më thon prezantuesi, nisur pastaj dhe nga dy opinionistët, ishte Odisela dhe Erditi që kanë imituar Arbrin dhe Orin, edhe ata ishte fantastike. Odisela ishte gjithashtu fantastike. E kontaktova, po më tha isha në wake up edhe sikur nuk shkonte pastaj të ripërsërisë njëjtë. Edhe ishte Cubi që na ka ardhur. Cubi me Eglën fantastike. Të lutem më kujto pak djalin që imiton Meritonin. Ndjes për emrin. Erblin Bajko. Erblin mi po, Erblini. Erblin Bajko. Fantastik. Shumë i mirë. Dhe kanë ardhur figura domethënë vërtet këndshëm. Pra, e gjitha ishte në sinkronizim. Kur mbaroi Portokallia, regjizori tha çuna ishit si. Ishte mirë, ishte shumë mirë. Edhe kur thuhet ishte shumë mirë. Ja, ishte shumë mirë. Sigurisht ka vend për të përmirësuar edhe për të se ishte edhe para premiera. Po. Mirë, ne do të shkojmë në publicitet se kemi publicitetin orës 8 çerek dhe do vazhdojmë të flasim me Jorken apo me Ledionin, quheni si të doni. Jemi një orë bashkë në Big Brother Radio, mos e largoni. Është momenti për të falenderuar një nga mbështetësit e këtij programi që është Gaia Dental Clinic me një eksperiencë 15 vjeçare, është doktoresha Anisa Kurti, fantastike që ju mirëpret atje nga klinika One Stop e quaj unë, sepse të ofron nga grafia e thjesht 3D dhe deri tek të gjitha shërbimet, po të gjitha absolutisht të gjitha shërbimet që ofron një klinik dentare. Rruga e Kavajës numër 50 069707 577 është numri i telefonit nëse ju doni të rezervoni takimin tuaj. Nga ana tjetër një përshëndetje dhe një falënderim për Luv Club, linjën e kremrave fantastike 100% bimore organike me bimën e liçes ardhur nga Kina, ambalazhuar në Gjermani dhe që vjen kaq bukur dhe freskët në lëkurën tonë të fytyrës. Gjithashtu dy aventurat e reja Amabilis dhe Bestia që janë parfumet e flokëve, e ndërsa Luv që ju shihni të shfaqet në ekran, por për ata që nuk na shohin dhe na dëgjojnë në radio, është Body Mist, pra më e reja për lëkurën e trupit me pak shkëlqim, me pak aromë, po kaq but dhe hidratuese. Me Ledionin në studio jemi bashkë me Jorken. Jorke, ti dëgjova parfum flokësh. Parfum flokësh patjetër. Nuk e kisha dëgjuar. Më fal, më sa herë të mirë vjen. Të thash. Hap një herë flokët, kështu një herë, kështu dy herë kështu. Ti më the mua çfarë than kolegët, çfarë tha regjizori si erdhi roli tek ty edhe komplimentet që ke marrë për gjatë këtyre orëve post Porto Big. Po Ledioni vet atë ka. Jo, me Ledionin po pres përballjen. Çfarë do të them për përballje? Po pres përballje në kuptimin që të ta shoh, të më shohin ndoshta te shkallët. Ti thua në korridore, në shkallët. Korridore. U thash se the përballje në skenë oti tani. A, të do ta thoja. Hë. Po pres sigurisht edhe përballje në skenë. Po kjo mund të ndodhi një gjershor për shembull. Sigurisht. Ka kaqi pa kapshëm sa Ledioni këtë. Do ketë një moment do vi finalja. Edhe ne portokallist në Portokalli ruajmë këto momente të finaleve, këto momente pikante dhe mendoj dhe shpresoj, është komplet mendimi im, nuk më ka thënë gjë regjizori këtu. Okej. Që ndoshta mund ta ftojmë dhe të kemi një përballje drejt për drejt në skenë. Të kemi dy Ledionat. Ti e bashkuar portokallisë. Ose do shkojnë të prezantoj Bigun. Në fakt ishte një nga pyetjet e mia, po prit ta ruaj pak më vonë. Okay. Ose e bëjmë tani. Domethënë ky petku i ri, ky imitim i ri, ky personazh i yt i ri, ky rol i yt i ri, mos ndoshta edhe po të kanalizon. Domethënë a ke dëshirë ti të jesh dhe prezantues, e thën shkurt? Të them të drejtën, nuk është që me veten time kam menduar që dua të jem prezantues si i diçka ose se s'bën në televizion. Më pëlqen që jam pjesë e ekranit. Se si
nuk është që e kam menduar. Më pëlqen kjo gjë që po bëj. A kupton? Po nuk e kam menduar te pjesa e prezantimit. Po pse jo? Në portokalli unë e di me disa në sezonen ndahen dhe kuptimin që është ky roli i sezonit, mm-hmm. është ky roli më i pëlqyer i sezonit. Në gjitha mbledhjet e juaja që janë të panumërta. A mendon që ky është roli i sezonit, ky i yti? Se s'po them për roli më i rëndësishëm deri më tani, ëh, kuptimin që ti ke vënë ai shumë personazh dhe një aktor fantastik. Kemi vënë disa personazhe. Po. Për momentin i imi që është i ri po ty, është ky. Për ty. I imi që është i ri është ky rol. Mm-hmm. Dhe sigurisht do ta bëjnë në mënyrën më profesionale të mundshme nga fillimi deri në fund. Mm. Se dhe ai djali që bën te gazi. Sandri. Me dënjer Sandri. Sandri një herë kështu, pastaj kur u shqetësua, thash, "Oh, po shko nga ana tjetër me kokën për gati të fjetur." Ishte super personazhe në fantastik në Big Brother. Do na zbulosh diçka për serinë e dytë apo ende jeni në thjesht do të them thjesht patëm shumë komente për puntatën e parë, pse nuk e kishim imituar Julin? Pse nuk e kishit imituar Julin? Domethënë shumë njerëz na sulmuan, po themi Julita jemi duke mbrojtur Romeon dhe nuk po imitonin Julin. Se në fakt sot mendja shkon ku do. Shumë mirë, sepse secili ka fansat e tij. Duhet të jemi, duhet të jemi edhe unë në program, duhet të gjej gjithmonë balancën, duhet të gjej gjithmonë për personazhet që flasin çdo ditë, mos mungoj asnjëri apo ti trajtojmë njësoj. Njësoj të gjithë. Portokallia i trajtojnë njësoj të gjithë. Portokallia ku të ketë material që të merret dhe ti trajtoj të gjithë. Tani drejtaj kur dikush ka më shumë për thënë dhe për të folur, siç është rasti i Julit, i Egjës, si Romeos, i disa prej protagonistëve nuk thjesht nuk ishte gati teknikisht javën që kaloi. Kjo ishte e gjitha. Kjo është e gjitha, miq të dashur, se mos i shkon mendja për te, se ne për keq se ne mbrojmë Romeon ose nuk duam Julin. Teknikisht jo gati që ta kuptoj njerëzit. Nuk kishte një personazh që ta bënte mirë apo yes. Punonte mikrofoni. Punonte mikrofoni, punonte mikrofoni. Sigurisht që do ta bëjnë shumë mirë. Unë të doja ndihmonte Alisi të shfaqnin pak nga pjesa ku Jorke ka imituar Ledionin. Është ky momenti që ju hyni me hyrjen. Oj, lumja. Me babon. Me babon. Me babon. Mirëmbrëma, po si kërcyet ju, na knaqet. E hapim kështu këtë program sot, duke ka përcyer, duke kërcyer këngën e babon, se donim të merrni disa fjalë. Është një përdor skenar. Është pa parashikuar këtë programin më të paparashikuar. Ne flasim për një Big Brother paparashikueshëm, po kemi edhe një prezantues paparashikueshëm dhe u ta çaj hallin sa e vështirë është atje. Realisht edhe ato batuta që nxjerrse janë bërë meme batuta të Ledionit, ëh, besoj i keni parë gjithë. Okej. Ëh, janë të papara. Po zemra pa që the në fund se Ledioni e mbyll gjithmonë me një shprehje, pastaj thot natë mirë pa çifat. Pa çifat. Si ishte shpreha që? Ishte shpreha nga Hemingway, nëse e gjen veten në krahun e shumicës, është koha të ndryshosh dhe të reflektosh. E, po, se e mente Marku do marim. Go lezeqme shumë. Edhe Arbri dhe Ori pësa ishin fantastik. Ishi shumë. Me dhe në Odiselës i rishë shumë mirë roli Odiselë Ori. Odiselë ka kapur në detaj zërin edhe gestikulacionit. Bukur farë. Edhe Sandri me gazin. Mm-hmm. Sandri nuk është se u lodhë shumë, ma. Ti jemi ciko. Se të flesh gjumë. Nuk ka asë një rol të vogël. A i ka luftuar dhe... Me sa prova e për i Sandri? E që nuk ndjerë saj kur ka dalë nga aty. Shikojnë që gjojnë pak. Vetëm zien. Sigurisht. Dhe sigurisht, aty janë bërë si misioni kopshti pa drek. Të shi, edhe do provokohesh aty brënda, por nuk e ngre provokimin, natyrisht do jeshte gjithta që janë Jorke, unë jam kurioze të di si është reagimi i personazheve real. Pra, nuk e di, ti më the mua që Ledioni ende nuk të ka dhënë opinionin e tij. Jo, nuk kemi pasur një takim, si më thon në punë, si më rastis. Po, çoftë rastësor. Po nuk e di të tjerët kanë marrë ndonjë koment, për shembull Odisela nga Ori. Neve kishim të ftuar Bardhin edhe Sarën, po atë natë. Edhe Bardhin e ka imituar Akili. Po. Kanë biseduar bashkën foto bashkë dhe po ta shikosh është njësoj si Bardhi, është fiks. Okay. I ka pëlqyer jashtëzakonisht shumë. Jo, flas. Ka nga ata persona, për shembull, në sezonin e shkuar kur Xhemi me Valbona Selimllarin, Bona jo, nuk është se i pëlqen të imitohet. Unë disha kur kam qenë vjet në par vjet në dancing edhe vija në skenën e portokallisë. E mbaj mend, kam qenë aty unë në Nur bashkë me ty.
Perl fare. Është shumë e bukur. Është shumë e bukur, realisht. Shumë e bukur. Në këtë sezon të portokallisë si Jorke do përqendrohesh vetëm tek ky rol apo ke edhe personazhe të tjerë? Jo, unë kam rolin që e kam bashkë me Çunat, që kemi familjen Astari. Familja Astari qëndron në portokalli, vazhdon me peripecitë veta. Kemi dhe Virozat, grupin muzikor me Çunat që dalim dhe këndojmë. Tani ti je bashkuar Top Channel në 2017, mos gaboj. Jo, jo. Un jam bashkuar Top Channel në 2009-2010. Atëherë në 2007 bëra un gabim. Mendoja se ishte 2009-2010, okay, në atë periudhë. Okej. Okay. E di ti që ndrëime nuk ka qenë. 2017, jo, jo, 2007, po. 2009-2010. Nuk ka qenë fare, po thoshe. S'ka qenë fare që un isha aktor. Ndrëime ka qenë turin, un isha oficer. Çfarë? Un kam bër një vit e gjysë akademi ushtarake. Shikoj, shikoj. Po je. Edhe pastaj çfarë ndodhi rrugës? Ndodhi diçka. Po ndajme ne. Nuk pata mundësi ta mbaroja. Okej. Nuk pata mundësi, më hoqën për arsye disiplinore. Dhe mos u pendo fare, se shikoj sa bukur çka jeta. Po e shijoj. Qesh ti dhe qeshim dhe ne. Kënaqim, na kënaqish çdo të diel dhe jo vetëm po. Top Albania Radios pak vite më parë në emisionin Propaganda. Propaganda bashkë me Çunat. Çfarë ndodhi? Se nuk jemi me Çunat edhe në mikrofonin e radios? Atëre, neve patëm një ftesë po nga Ledioni. Na thiri dhe tha duhet të bëni një emision. I tham, okej, çfarë do? Tha, njoftoni ta bëni ju, than, bëni çfarë doni. Edhe është na besoi dhe ne kemi shumë xhante kjo pjesë. Ledioni është shumë pro inovacioneve, gjërave të jep dorë, të lë dorë të lirë ta bësh gjën. Sigurisht kur beson. Edhe vendosëm bënim propagandën. Emision satire, humori, talleshim me çdo gjë për çdo gjë. Na iku Lancaro, që ishte njëri prej pjesëtarëve të grupit tonë, ai është sot në Amerikë. Kur fillojmë pastaj këto përçarje të kështu edhe sikur nuk. Tamë, okay, ishte pjesë e jetës. Nuk kemi çfarë të bëjmë. Edhe emisioni pastaj zgjati një vit, nuk është zgjati pak, zgjati një vit. E ke ndërmend të rikthehesh në shtëpi? Me qejf po. Me qejf po. Mirë, para se të shkojmë në publikë. Do ta bëjmë bashkë një emision. Mendoj, varet sa ofron. Okej. Okay. Po para se të shkojmë tek publiciteti i radhës, është momenti për të falendëruar institucionin financiar Noah, i cili gjithashtu këtë vit është në një vit të feste, se feston 25 vjetorin e krijimit të tij që prej 1998 nga USAID. Është një institucion financiar që ka shumë suksese, numëron 29 degë në të gjithë Shqipërinë, 17,000 klientë vetëm për gjatë vitit 2023 dhe kjo, sipas të gjitha të dhënave të Noah, është një shifër rekord. Gëzuar Noah, kemi publicitet, kthehemi pas pak. Edhe nëse ju jeni të fiksuar pas koleksionit më të fundit të syzeve dhe i keni vënë syrin një palë syzeve që nuk i ndajeni, në maxoptica.com ose në dyqanet fizike të Max Optica, rjetin më të madh të dyqaneve në Shqipërinë, Kosovë, Maqedoninë e Veriut, mund shkoni ti bëni tuaj duke i marrë me këste dhe me 0% interes, dhe kjo ofertë është deri më 31 mars. Një falënderim dhe i fundit shkon për EasyPay dhe Ria Money Transfer, të cilat janë me 550 pika fizike në të gjithë Shqipërinë, me sigurisht në çdo lagjën tuaj ka një pik EasyPay për të kryer detyrimet mujore, si ku diun pagesat e kopshtit, çerdhe, telefon, ujë, drita, pagesat e digital në EasyPay nëpërmjet pikave fizike, po gjithashtu edhe nëpërmjet aplikacionit të EasyPay që for free mund ta downloadoni nga App Store ose nga Play Store, vendosni aty user password edhe i bëni të gjitha merati nga divani i shtëpisë. Kthehemi me Jorken. Ne respektojmë shumë mendimet dhe shkrimet e atyre që na japin kohë për të marrë me rrjetet tona sociale. Kemi pyetur prej orësh, cilët duhet të kishte nxjerrë në nominim Heidi? Si ju duk zgjedhja e saj? Tani unë s'pyes ty e ndjek apo se ndjek Big Brotherin, se edhe nëse e ke detyr shtëpia. Okay. Si të duk zgjedhja e Heidi ty, Jorke mbrëm? Një nominim me Rozën, Vesën, Franceskën, ndërkohë që ishte edhe Lediona si pasojë e zarfit. Lediona ishte që në fillim ka zarfi i zi. Ishte një nominim i pritshëm apo prisje emra më të fortë apo nuk e prisja? Nuk e prisja që ajo do nxirr nominim vetëm goca për shemb. Por nga marrëdhëniet që kishin pasur të gjithë këto kohë që e kam ndjekur DC, ke parasysh, më bëri habi për shembull kjo pjesa e ishte kjo goca e re. Francesca Vesa. Nuk është dashja. Është ditën e parë. Për mua ishte i çikshu. Okay. Edhe patën një debat goxhat fort pastaj. Patën debat jo vetëm një kshu gjatë primit, po edhe pas ti, edhe për gjatë ditës së sotme, se Vesa është mërzitur shumë që Heidi
ka çuar atë në nominim duke ditur që është një nga vajzat mbështetëse të Romeos, pra shoqe e Romeos. Por njerëzit çfarë na kanë shkruar, nëse mi kalon Alisi shpejt e shpejt të gjitha komentet, i respektoj. Juli meriton Ilnisa për debatet e fundit që kanë patur. A, domethënë hajt folim, mendon, dhe ka shkruar që Heidi duhet të çonte në nominim Julin, Meritonin dhe Ilnisën. Zgjedhja amatoreske, thot Valbona, duhet Juli, Romeo, Ilnisa edhe Lediona. Pra, si më thënë, katër emra të fort protagonistësh në shtëpi. Vetëm Julin, Romeon, me që e mban veten si lojtare e fort. A, pra, veten Julin, Romeon. A, pse kishte drejtë çonte edhe veten? Po, kishte, jo, nuk e di. Nuk e di këtë. Nuk e kam fiksuar, ndoshta. Mendim personal, nëse do të shkonte Juli, Meritoni në nominim, ishte automatikisht e djegur Lediona. Ah, automatikisht. Meritonin Franceskën dhe Rozën. Hamo York, ndihmo dhe ti me ca leximin. Tere, Juli nisi Meritonin, po jam doli ryli fytit. Doli ryli. Mua mu duket saktë ka ndjekur intuitën e saj dhe i doli e plot. Okej. Okay. Fraza e fundit. Fraza e fundit 100%. Okej. Okay. Okej. Okay. Juli Egla, tjetra është zgjedhje dur, duhet të ikin personazhet që nuk kanë çfarë japin më aty. Bravo Edi, brilojën e saj me ndjenja, ndryshoi dinamikat dhe nxori fytyrën e vesës. E gabuar na shkruan Emi, Gerta shkruan. Rozën meritonin Ilnisën. Zgjedhja ishte emocionale dhe as pak si lojtare. Okej. Okay. Çat keqe ka të zgjedhësh dhe me emocion apo emocioni duhet të jetë inteligjent? Emocioni mendoj se edhe emocioni duhet të ketë zjuarësi brenda. Aty unë nuk e di si mund të jetë, është shpreh mos të vend zotin në provë. Tjetër realitet na është. Është komplet tjetër realitet. Gjë tjetër, mbyllur. Ndoshta mund ta mbash dhe të, si më të durosh ndoshta të javën e parë, javën e dytë, po ndoshta mbas një muaji ata u bën dy. Është tjetër realitet. Në muajin e tretë janë prapë nga një. Çdo gjë që thuhet aty brenda. Kemi edhe një sondazh i publikuar para pak orësh në YouTube në Top Albania Radio, më shumë se 1500 vota para 2 orësh, po jam i siguruar është gati dy fishi tani. Pse Hiti zgjodhi Vesën në nominim? Xheloze? Afrimiteti që ka me Romeon, zënka që kanë patur. Është xheloze, mendoj 47%. Është xheloze për Vesën, për marrëdhënien e Vesës me Romeon. Me Romeon. Ti ku e gjen vetë ke kjo treshja? Unë them për zënkat që kanë patur. A ti mos bëk kështu tani, zënkat që kanë patur. Afrimiteti me Romeon, shikoj, unë shoqëria, por është gjë normale. Dhe unë kemi parë Meritonin që ka pasur me të gjithë gocat, ka një lloj shoqërie shumë si më afro. Asgjë kështu. Oh, është momenti gjithashtu të vendosim disa prej të publik të plejojmë disa prej videove që kanë bërë xhiron e rjetit sipas përfundimit të Prime-it, duket se Vesa më ka kaluar në nervozizëm edhe shumë e indinjuar për atë çka ndodhur. Ja doni mi bëj lojë me mua. Dizon. Ama nëse e lojë fort. Po se e lojë se jam unë me se e lojë fort për gjithësi. Po se un ku e kam shpëtu të zinxhiri, e di se kë di të shpëton ty. Kto. Mos shiko, kto do fol me Heidin. Kto ku shpëtu se e di që kë me të shpëton ty. Kështu që s'do. Ule pak fusanin vesën. Ti shpëtu mos. Ama Jorge. Jo, ngjela pa fjalë, nuk e di çfarë, nuk e di. Po, unë po shikoj ndërkohë dhe po bëj mimikat e Ledionit. Ti nuk të hy në sy fare këto. Ti ke vetëm një. E tha di Ledionin në studio, Vesa tha, vajzë urt, tha, po jo, kur plas pastaj, e kupton? U nervozua shumë, nuk e priste Vesa fare këtë nominimin që për të thënë vërtetën nuk është se kam patur zënka nga ato që ne jemi mësuar të zhurmshme dhe të bujshme në shtëpi. Po, unë mendoj që ky nominimi i Edit nuk ishte thjesht emocional. Që dhe një nati çik brenda e çik. Ishte ajo xhelozia, ai 47%. Një video tjetër, një video ai 47% se kishte dashur keq. Edi, ç'ke thën? Totalisht, unë kam qenë kesh, ke njëru totalisht, gjithë ma. S'kam grënë buk të akoma, janë me nerva se janë pa buk e lënë. Jërë këti me ndojnë që Vesa largohet këtë prajnë. Me thëmë të drejtën, me ato lojnë nëminimesh, me statyre gocave, me ndojnë që Vesa largohet. Unë kam një... Nuk e di. Do shta Vesa do plasi këtë javë. Se kur janë nëminim... Ndizen. Po jo, vurare sot, për gjatë ditës në Big Brother,
që Vesa dhe Romeo të dy bashk, më shumë Romeo kërkonte nga Heidi të dinte pse e bëri, e ja shpjegoi ajo 10 herë, 100 herë prap Romeo, po me një po s'kam besim thoshte. Edhe një herë tjetër, edhe një herë tjetër, po Vesa me Romeo u afruan më shumë sot. Mos okay. Ndoshta kjo i ka afruar edhe më shumë me njëri tjetrin, edhe tani do të bëhemi kurioz të shohim ore çfarë do ndodh me këtë treshe në vazhdim. Një moment i thot Vesa Heidit, e bën gati Alisi ta tregojmë që ti je xheloze për mua, e thot Heidi, e ke parë vetë? Ë? Shumë mos u përzite. Mos merr me Romeo fare, mos e shiko, mos e shif. Oh. Kuqonja Romeo. Dhe Romeo u habit. Romeo u habit situata. Pse do rëndosh atë? Pse do rëndosh atë? Pse do rëndosh atë? Ti mua e ke rëndu? Ti ke shtin siklet. Ti ke shtin siklet. A ke vënë siklet? Ti ke kesh Romeo, se unë e kam shpëtuar zinxhir dhe ç'a i bën. Sa të ka shtu Pimea? Unë e di. Pimea të ka shpëtu ty. Po, do të kthehemi pas pak në pjesën e 4 dhe të fundit është publiciteti i radhës tani. Jorg, e ke ti të preferuar në Big Brother? Ose, për shumë mua më ndodhë që her pas here më ndryshojnë. Bravo, në dy javë, në një javë kam një personazh, pastaj duke parë çfarë ndodh aty, shkoj tek një personazh tjetër. Po, duke nisur që javën e parë po themi tani, Roza më pëlqeu. Mhm. Për pra kishte ato momentet e veta i provokative. I provokoi të gjithë, i futi në një lëmsh, pastaj u qetësua disi. Mhm. Pastaj kaloi pjesa, okay, Juli Romeo kanë qenë gjithmonë aty dhe mendoj që janë një dyshe goxha e fortë. Mhm. Padyshim. Ka pasur meritoni momentet e veta, sidomos me këtë Ilnisën, sidomos Lidhia që filloi gricjet, këto xhelozit, u fut Rikja, patën një sherr. Qartë. Ndodhi. Po, më pëlqen me momente, për shumë, që ndodhi, po themi, skandal, ndodhi qka. Mm. Më pëlqen përgjigja që mund t'i api dikush dikujt. Si eshe qasjen e prezencen, mësa këta aktorve në Big Brother? Jo vetëm të ky, po në vite. Ose përqëndrojemi të ky, nuk jam pak aktor, është Juli, është Egla, është Romeo. Po. Kush është tjetër? Julia. Julia, po, është edhe Julia. Si e shoh, në fund të ditës janë kthyer të gjithë në aktorë. Po, po, të gjithë në aktorë janë, të dojmë të thonë. Aty janë të gjithë aktorë. E Juli ka një gjakftotësi ndryshe nga të tjerët. Ti e ke njohur Julin nga afër, ke punuar? Jo, nuk kam patur fatin të punoj me Julin, nuk na ka rastis asnjëherë të punoj me Julin. Me Eglën kam punuar, ka qenë pjesë e Portokallisë një ose dy sezone, një sezon mos ka bërë. Kështu ishte apo më keq? Tu e shoh Eglën pak ndryshe. Ke parasysh atë në marrëdhënie pune ishte ndryshe. Jo, Jorke, jepi Jorke. Edhe ndoshta me Romeon, jo, as me Romeon nuk kam punuar, e kemi në punë sigurisht. Tregoni gjë për Eglën. Për Eglën? Nuk di çfarë. Kishte kështu shpërthime siç ka aty. Jo, më kujtohet një detaj. Ha? Do të them një detaj. Ky bëhet live nesër. Ka qenë një shpërçesh. Ka qenë periudha mbas tërmetit. Okej. Okay. Edhe ka pasur ato 2019-a, 2019-ën. Edhe kanë qenë ato mbas lëkundjet ditët në vazhdim, edhe ishim në tavolinë të gjithë duke bërë mbledhjen, edhe ja jep një lëkundje, ba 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 ba. Dhe dëgjohet Egla. Au! Dhe ne ishim kështu që ndodhi. Au! Kthejmë kokën, ishte Egla. U trëmbe shkreta, sigurisht. Dhe këtë gjë, këtë skenë mbajmë me Eglën. Po, për shpërthime të tilla jo, nuk ka pasur. Ja. Nuk... Mes kolegësh, jo, kështu ofendime gjëra. Jo, asnjëherë. Pra, ne kemi një Egl tjetër atje dhe një tjetër në Portokalli. Është komplet tjetër. Komplet tjetër. Është një Egl komplet tjetër. Unë jam i sigur që Egla po luan. Edhe po luan dhe po e shijon. Mm-hmm. Domthonë mendoj që ajo e ka kuptuar formulën, po të themi, në mënyrën e vet, po shfrytëzon rregullat deri në kufi. Sa deri këtu më lejohet, po e çoj deri këtu. Edhe po i shfrytëzon të tjerët në të mirë të vetës. Francesca, Roza, Vesa, Lediona. Më e rrezikuar është sipas teje Vesa. Mendoj që është Vesa, se duke qenë se mendoj unë. Mendon ti. Gjithmonë. Duke qenë se vajzat i kam ndjekur më shumë dhe personalisht edhe i pëlqej çik më shumë. Çfarë do të ket next në Portokalli? Çfarë do të çojmë të dielën? Na zbulo diçka. Të dielën do filloj me puntatën e radhës të Big Brother. Po këtë e di. Të jesh e sigurt? Okej, ti do jesh në prezantim, pra. Mendoj që ti jem. Okej. Po si. Po si. Po si, normal.
kemi numra të rinj që nuk dolën javën e parë. Okej. Okay. Jo që nuk dolën për kështu, por nuk u dhan. Çdo javë ndrohen numrat, bëhen numra të tjerë. Personazhe të tjera. Ju mirpresim të premten në orën 7 te studio Top Channelit në Kashar. Edhe salla është, më vjen mirë që është më tepër e zhurmshme, edhe ka goxha lëvizje. Sa vjen edhe, si më thon, fillon sezoni pak i qet. Dhe sa vazhdojnë, jo ngrihet, po fillojnë mbushen llozhat nga të katërta anët. Sa mirë, më vjen shumë mirë. Më vjen shumë mirë. Unë të uroj gjithë mirat dhe falenderoj shumë që ishe sot në program me mua. Do të ndjek çdo të diel se flitet për Big Brother edhe ka Porto Big Brother, ka Big Brother VIP, ka Big Brother Radio, ka Big Brother Fan Club, domethënë ka vetëm një emër dhe një kryefjalë këtë kohë, jo vetëm në televizionin ton, po në gjithë shqiptarisht flitet, të ndodh ty ti në tavolina dhe si e ç'a bën dhe pastaj hop kalon tema në Big Brother. Të tregoj një histori të shkurtër. Ja tregoj, videon e emitimit tim, një miku tim që është nga Kosova. Dhe shef, për Ledionin që po imitoa dhe thjeshtë pa dhe më thotë okay, nice. Nuk e kishte iden çfarë po ndodhte. Një ditë më vonë ishte në lokal duke parë emisionin dhe më vjen dhe thot: "Bro, ti e ke bë këtë? Po ti e paske bë kopi." Po ti e ke bë. Nuk e kishte iden çfarë ndodhte, edhe kush ishte, edhe çfarë ishte emisioni, se nuk e shifte. Okej. Okay. Kur e rastisi pastaj tha: "Okej." Okay, tu bë kanami dhe jo, u bë kanami me Bigun. E kupton? U bë kanami me Bigun. U bë kanami vërtet. Jorka, edhe një herë faleminderit dhe të uroj punë të mbarë dhe të na shkrish të qeshuri në çdo të diel në rolin e Ledionit. Dhe jo vetëm. Të përshëndesur. Miq të dashur, faleminderit edhe ju që na dëgjuat në radio dhe na pat na ndoqët në My Music në digital. Kthehemi nesër darkë në orën 20. Natën. Natën.